arsye që të zbulohet dhe të dalë në sipërfaqe pak më vonë. Ty tani të takon ta shfaqësh nëse do ta faktorizosh. Kush? Lloj lloj fjalësh. Kush pra? Mua më janë thënë fjalësh. Fjalët turist huf. Më janë thënë fjalët tutor. Crazy se mua është fa. Tutor. A del Mish pak si shumë për shumë pak. Po duhet në më Të vijun më afër? Hajde sa më. Hajde. Se me zë dëgjoj Crazy Ja, po dhone një. po shumë të ulët të zërit. Vetëm na e ka pa testikun po mundi që ta vim çik më. Më konkretisht flet dot. Flas, më janë thënë fjalët tutor. Kush do të thotë tutor? Ky e e sen sen e sen. Pse? Sepse nuk e di unë ti. Se Jo, është në ku jam të ku jam tutor. Hajde, tutor ka vetëm një kuptim. Si? Kishe tutor? I kujt? I Brigit. Kishe tutor i Brigit? Ku e tutorizon Brigit? Dhe pyesësh se ma. Për faktin që e thirri hajde brenda kur tha mblidhuni tek dhoma, te salloni. Dhe ki erdhi si që erdhën edhe 12 tjerë. Po duka tutor? Po duka tutor? Në lidhje me Brigin çfarë? Që edhe kjo këtu tani është intolerancë njerëzore. Mua personalisht do më bënte përshtypje si mashkull mbi të gjitha, si femër është më ajo ka më shumë të drejtë mërzitet. Ajo ka pa fund drejt. Po. Mërzitet. Po jo, valla, se unë nuk dua të dal i tillë. Si më thënë ti mua tutor, ti e kupton çfarë është fjala Ah, tutor? come on tani. Po jo, po se unë Jo, po nuk jam- do flasim me logjikë apo do Po jo, flasim nuk kështu është të fare. Flasim për klipe. Bëhet fjalë për një figurë që është e konsoliduar publike. Dhe Po ka këtu një e ke marrë karrierë. parasysh që ti mund të të shkatërrohet i gjithë imazhi publik. Okej, por ideja është që duke marrë parasysh këtë, jam dhe duke i dhënë peshën e duhur fjalës që më thohet mua në personin tim. Kukëzjon janë këtë bushë. Po ka po është e vjetër. Kukëzjon janë.